po mune kështu në mënyrë të përgjithsume me komentu diçka. Çka është fakt është se me qenë se me kërkesë të prokurorit të specializuar është autorizuar nga paneli Bastisja, atëherë në bazë të rregullorës së procedurës dhe provave del që këta dytë mund të jenë në hetime, sot që janë Bastis. Dhe kjo Bastisje shërben, ashtu si që thot regulorja, pra, për eventualisht me siguru ndo një provë të cilën në mënyrë tjetër, apo në rrugë tjera, nuk mund të sigurohet. Pra për atë arsye dhe bëhet Bastisja, me qenë se ka qenë edhe një mundësi tjetër, ajo mundësi nuk është apliku nga ana e prokurorit, pra me hymë Bastisje, janë në mënyrë taksative të përcaktuara kushtet, kur bëhet Bastisja në mënyrën tjetër, pra pa lehen e panelit, pa autorizim quhet të panelit, pra të gjyqtarve, atëherë, situata është kjo që është tani. Zonjë Koçi, po du me të pyqë që e përket... Ne nuk e dim a e në të ndërlidhën a këto raste, për shkak se dhe vetë zyrja prokurorit të specializuar, po është rezervuar në këto informata, gjë që është thuaja dhe normalen, me qenë se vetë hetimi si jetim është i fshekt. Deri në ngritjen e këtij akuzës, ata kanë drejt në këtë formë me vepru. Por zoni Koçi, kur bëhet fjalë për një figurë siç është Bashkim Smakaj, që njëherësh ka qenë i shefi i Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, a e bën kjo çështjen pak më sensitive ose më të ndjeshëm në raport me këto zhvillime? Pa dyshim që çështja është e ndjeshme, me qenë se zoti Smakaj ka qenë ish drejtori i AKI-s, nuk ndodh shpesh në shtete që të bastisë shtëpia ish shefit të inteligjencës. Pse ka ndodhë kjo, une nuk e di, nuk kom informacione edhe nuk duat spekuloj në këtë fazë. Po, derisa nuk ka shumë informacione, zotri Koçi, vetë kjo Bastisje, si që u përmend edhe për i vullneti, por edhe nga ana juaj, tek shtëpia i shefit të AKI-s, me legjë me sa dioni njëti është i obliguar që gjithë dokumentacionin që mund përbëj sekret shtetror, njëti ta dorëzoj tek organet përgjegjëse, dhe më thonë, qa mund të ketë një arsye prej dhomave specializuara që shtëpia e të njëtit të Bastisët, apo po i bie që edhe ai dhe të tjerët që mund të kenë ndërlidhje me ishkërat e ushtrisë shërimtare të Kosovës ndaj të cilëve po zhvillohet procesi gjyqësor në Hagë, mund të jenë duke u përgjuar, duke u hetuar pa pasur një informacion nga ana e tyre për këtë. Sipari zyrja e prokurorit të specializuar dhe komplet sistemi i asaj që i quajmë ne kolokvialisht gjykata speciale e ka të kornizuar çka mund të hetoj. Në këtë fazë, unë nuk besoj edhe nuk e ka në fush veprimin e vetë gjykata speciale veprimtarinë e zotit Smakaj derisa ka qenë drejtori i AKI-s. Pra ato duhet me përjashtu si mundësi. Po, për avokat, kur bëhet fjalë që dokumentacione mund të ekzistojnë, ose nëse telefoni i shefit të AKI-s mirët si provë, potencialisht pra, a mund të përbëj kjo edhe problem për çështjen e sigurisë kombëtare? Telefoni i drejtorit në detyrë do të ishte problem. Ky ish drejtorit që 6-7 vitën sa e di nuk është drejtar. Në këtë rast nuk është që përbën. Kështu që po, jemi në atë domenin e spekulimeve, unë nuk mund të komentoj në atë drejtim. Nuk e di saksisht, po nuk e besoj që dikush e din këtu që nuk është i përfshim direkt. Por sa i përket çështjes së sigurisë kombëtare, ky ka qenë drejtor para 6-7 vite dhe nuk besoj tash që ka lidhje diçka me veprimtarinë derisa ka qenë drejtor i AKI-s. Zotë Koçi, pak informacione po vijnë nga gjykata speciale qoftë për bastisjet këtij niveli, kemi parë edhe në të kaluarën disa personalitete qoftë ish luftëtarë të UÇK-s janë konfiskuar, sidomos mjetet komunikimi, telefon celular dhe tjera. Çka nën kupton kjo ose në një mënyrë a është kjo një fushatë e gjykatës speciale pak a shumë për të mbajtur në kontroll gjithkë që mund të ketë potencialisht një kontakt ose të atakoj në çfarë do mënyrë procesin? Ne duhet me i analizu gjitha këto veprime mënyrë serioze, mënyrë profesionale. Une fillim, kom qenë kundër gjykatës speciale në këtë formë që ka qenë. Aq ma tepër për shkak të mundësive të cilat jënë parapa në infrastrukturën komplet ligjore, pra është, nuk është parapa afati jetimit, ka pra shumë të meta të cilat une i kom kundërshtu në fillim. Mirë po, në momentin kur Parlamenti i Republikës Kosovës e ka votu gjykatën speciale, ne pa tjetër, thash do t'i bindemi edhe ligjit edhe komplet strukturës. Nuk e di unë e qka po ndodhë,
Nuk po dokën shikim parë. A është një lloj spektakli, sepse në organizatën e veteranëve të luftës të Shoqërisë Qendrore të Kosovës i konsiderojnë si një lloj spektakli nga ana e gjykatës.